Teksa ka përfunduar edhe java e para fundit e sezonit e the tashmë kanë përfshirë dy ekipe, Partizanin dhe Dinamon. Veç dëshirës për të fituar ndeshjen e fundit të sezonit, një prej titullarve të Dinamos Igli Almuçaj, i cili është rritur në klubin e Partizanit, tashmë si lojtari i klubit blu shqen një ndjej të fort nda ish skuadrës të ti, por që nuk ka të bëja spak me dashurin. Me dëshiroj shumë që ta fitoj të trofe dhe pikërisht kundër Partizanit për një inat personal që mund kemë e dikazi. Nga e skuadrë jam lagu pa drejtsisht, për në ndoj që ka atë momenti që edhe tak merë. Të shtunën në ndeshjen më të madhe të sezonit Dinamo Partizani, e cila për herë të pari ka marrë dhe shkëlqimin derbit Partizani Tirana, është pak të thue se do të përjetojnë emocione të veçanta. Dhe luhet një futbol, dy skuadrat më në formë të kampionatit, që kanë udhëzuar sezonin, do këtë ndoshta dhe pak tension, që është ndeshje që ndanë sezonin, do ndaj ka një bukurit të veçantë. Ti e mjaft i gëzuar se ta fitojnë sa të fitojnë Dinamo. Them se këtë titull domethënë është me ndje mjaft madhe se do zgjidhet vetëm në ndeshjen e fundit. Jo vetëm për mua, por gjithë lojtarët që janë në ditën ndeshje, do jetë një ndeshje mjaft e bukur dhe do ngjelet në historinë e futbollit shqiptar. Ndërsa trajneri Partizanit Hasan Lika ka deklaruar se kërkon me ngulm ta fitojë ndeshjen e fundit të sezonit për Ilir Dajen, kampion me Elbasanin dy sezone më parë. Kjo ndeshje ka një vlerë të veçantë. Për momentin do ta konsideroja ndeshjen më të rëndësishme të karrierës time, por jo të jetës time.